Mirëmbrëma jeni me lajmet në Klan Maqedoni. Qytetarët e Tetovës bashkë me familjarët e 14 viktimave të zjarrit në spitalin modular në Tetovë, të pakënaqur nga gjykimet për këtë rast, sot përmes protestës kërkuan rigjykim të rastit ku në bankën e të akuzuarve do të jenë fajtorët e vërtet të tragjedisë. Dokumentari i rëllës sensorit të tovarët në rrugë. Materiali rjetit investigues qarë detektoi fajnë dhe lëshimet e qëllimshme të prokurorisë që quan deri tek shfajsimi kompanisë ndërtuese dhe disa funksionarve, e që në fund rezultoi me vdekjen e 14 personave. Fillimisht fjalim bajti organizatorja e protestës Selmedina Abdullahu. Kërkojmë nga qeveria që urgjentisht ta shkarkoj krye prokurorin Joveski dhe ai bashkë me prokurorët tjerë të përfshirë në këtë vepër monstruoze të përgjigjen penalisht. Kërkojmë të gjykohen dhe dënohen fajtorët e vërtet përfshirë edhe politikanët që në kundërshtim me ligjin tenderin për ndërtim ja kanë dhënë kompanisë Braku. E më pasu vendosën edhe mbi shkrimet në godinën e prokurorisë dhe gjykatës. Qytetarët nuk ishin mbledhur në numër të madh, por ata që kishin dalë dinin saktë sepse janë aty. Lezoni vetëm çto shkrimet që keni bërë, pankarta, parola, si ti doni, kishnet definitivisht nuk funksionon. Jo prej sot, prej moti. Une, dëshira ima është personale, së fëmijët e mi shku në Gjermani, përshka funksionimi këti shtetë, ju ditë jemë kompat, me krejtë familjen shku në Gjermani. Edhe ne plesh dëshkëm Gjermani, se këtu vend nuk ka, deri sa, në bërthamen e saj, kishtet nuk ndërtohet, rindërtohet, me gjyqësin, bazamenti kryesor për të funksionu shteti, është gjyqësia. Nëse gjyqësia nuk rregullohet, shtetin nuk kemi. Lezoni atje, lezoni, shqyqoni shfashur atje. 14 njerëzit e djegur, asnjë person mos të përgjigjet. Përveç protestës së sotshme po parlamentuan edhe protesta tjera, e disa rrjete sociale dhe i gjithë shteti po e komenton dokumentarin e rrjetit investigues, por politika dhe drejtësia po heshtin. Ministria e Drejtësisë njoftoi se ministri Loga pas ditë ka takuar prokurorin publik shtetëror Lubomir Joveski, ku kanë biseduar për zjarrin në spitalin modular të Tetovës, por pa kumtuar detaje të tjera. Ndërkaq kryetari i lëvizjes Besta Bilal Kasami ka bërë thirrje që të mos fshihen fajtorët kryesor për këtë rast, duke drejtuar gishtin tek Ministria e Shëndetësisë, kompania Brako dhe ish zëvendës kryeministri Angjushev dhe organet e drejtësisë në vend. Të vdekurit në spitalin modular në Tetovë dhe familjarët e tyre u vran tre fish nga padrejtësit dhe vendimet skandaloze të këtij sistemi, i cili vetëm drejtësi nuk solli asnjëherë. Mesazhi vjen nga kryetari i lëvizjes Besa Bilal Kasami, i cili u shprej prerë se porositësi i këtij spitali modular është qeveria, gjegjësisht Ministria e Shëndetësisë në krye me Venko Filipçen, dhe ndërtuesi i projektit është kompania Brako e ish zëvendës kryeministrit Angjushev. Pjesin publik ish prokurorët e këti rasti dhe në krye me ish prokurorin Joveski dhe pasuesin Josifoski, sepse asnjëherë gjatë gjykimit të këti rasti nuk u morën për bazë raportet e konstatimeve nga në ekipit forenzik Gjerman dhe njëkohësisht elektroinxhinierit, ku qartazi në raportin e tyre nxjerrin fajtorët e vërtet dhe kryesor të kësaj tragjedie, e cila është kompania ish kryeministrit Angjushev, për punën jo adekuate të kryer si pas specifikacioneve tenderuese në spitalin modular në fjallë. Ndërkaq ministri i drejtësisë Krenar Loga sot realizoi takim me prokurorin publik shtetëror Lubomir Joveski. Siç thuhet në një komunikat nga Ministria e Drejtësisë, në takim është biseduar për rrjedhën e procedurave të udhëhequr nga Prokuroria Themelore Publike në Tetovë dhe Prokuroria Themelore Publike për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsionit lidhur me zjarrin në spitalin modular në Tetovë. Lidhur me rastin e spitalit modular në Tetovë, ministri i drejtësisë Krenar Loga gjatë ditës së nesërme do të takohet edhe me kreun e prokurorisë për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit, Islam Abbas. Në prag të seancës parlamentare për ndryshimet kushtetuese, autoritetet e qeverisë bëjnë thirrje që të tejkalohen pengesa e fundit për hapjen e kapitujve negocues. Tani është momenti, ka thënë ministri i jashtëm Bujar Osmani.
Ministri jashtëm Bujar Osmani përmes një postimi në Facebook ka bërë thirrje që në seancën parlamentare për ndryshimet kushtetuese që është saktuar për të premtën më 18 kushtet të kalohet pengesa e fundit për hapjen e kapitujve negociues. Ai ka rikujtuar se duhet të ketë përgjegjësi për brezat e ardhshëm. Për muaj të tërë, miq dhe ministra nga gjithë bota erdhen për të na inkurajuar me këshilla miqësore që të fokusohemi në këtë sfidë dhe ta kapërcim këtë pengesë të fundit formale para hapjes horizontit të madh të kapitujve të negociatave. Andaj, juftoj që mos të lejojmë tani kur jemi në finale të defokusohemi, që orientohemi, por të ruajmë kursin dhe përgjegjësinë prindërore para gjeneratave të ardhshme. Tani është momenti. Seansa plenare e Kuvendit të Maqedonisë së Veriut është saktuar më 18 gusht dhe në të duhet të nisë debati për amendamentet për ndryshimet kushtetuese. Ndryshimet me të cilët bulgarët duhet të futen në preambulën e kushtetutës janë kusht për mbajtjen e konferences së dytë ndërqeveritare Maqedonia e Veriut Bashkimi Evropian në kuadër të negociatave me BE-n që nisën në Korik të vitit të kaluar. Për nevojën e miratimit të ndryshimeve kushtetuese si një nga hapat e parë të hapjes së kushtetutës, duhet shumica prej 2/3 respektivisht 80 vota të deputetëve, që aktualisht shumica qeverisëse nuk i ka, kurse Vëmëro dhe Pamaneja opozitare mbetet në qëndrimin se nuk do t'i mbështesë ndryshimet kushtetuese. Me propozim nismën që e miratoi qeveria dhe e dorëzoi në kuvend, propozoi që bulgarët dhe pesë popuj qertë të shtohen në preambulën e kushtetutës. Bëhet fjalë për kroatët, malazezët, slovenët, hebrejnë dhe egjiptianët. Krahas kësaj parashihet edhe një ndryshim kushtetues lidhur me përbërjen e Komitetit për Marrëdhënie Midis Bashkësive, ku në vend të 19 anëtarëve sa është aktualisht, numri të rritet në 43 anëtarë. Grupi parlamentar i Vëmëro dhe Pamanejës mbetet në qëndrimin se nuk janë të mundshme ndryshimet kushtetuese sipas diktatit bullgar dhe nuk do t'i mbështesin në seancën e ardhshme të 18 gushtit ku do të debatohet për futjen e bullgarëve në kushtetut. Në prag të seancës plenare për ndryshimet kushtetuese, lideri i Vëmëro dhe Pamanejës Ristian Miskoski ka mbajtur sot koordinim me grupin parlamentar dhe koalicionin. Pas mbledhjes, koordinatori i grupit parlamentar Nikola Miceski tha se mbeten në qëndrimin e njëjtë se nuk do të mbështesin ndryshimet kushtetuese në këtë format në diktatin bullgar siç e shpreh ai. Sipas tij, ky proces nuk e ka as mbështetjen e qytetarëve. Нашиот став е кажан и на комисијата за уставни измени. Чендрими и наш тан е на комисионин па што се куштетува се, кога ми тан ме аргументе се пуштети поес препарање процес ќе нук мба штетет нга чудетара. Та нјајтан до та парсарисим еден на сеансен пленаре. Кјо сеанс до тјет мулси е мир ќе т биндет и гит опиниони се пуштети гањен. Një bit të plot, manipulon dhe gjithçka është mjegull rreth ndryshimeve kushtetuese dhe se nuk janë as afër ndryshimeve kushtetuese. Ndërkohë nga LSDM-ja presin nga të gjithë 120 deputetët që të vijen në krye të detyrës dhe të kuptojnë përgjegjësinë që e kanë para qytetarëve. Може би ова на Мицковски му е последната можност. Ky është shansi i fundit për Mickovskin që të kyçet në blokun proevropian. Mickovski dhe VMRO-DPMN e kanë ndoshta shansin e fundit të tregojmë ndjesitë të përgjegjësisë para qytetarëve sepse obligimi ynë si politikan është që të sigurojmë ardhmëri të sigurt qytetarëve, sikurse paraardhësit tan që kanë mundësuar kushte që të jetojmë në shtet të lirë, të pavarur dhe sovran, ashtu dhe opozita të bashkangjitet dhe të krijojmë bashkërisht një Maqedoni prosperuese, në të cilën ratat e ardhshme do ta planifikojnë ardhmërinë në shtëpi. Edhe për kundër faktit që opozita maqedonase vazhdon të kundërshtojë procesin e ndryshimeve kushtetuese, pushteti është optimist se ndryshime do të miratohen. Në rast se kjo nuk ndodh, nga qeveria kanë paralajmëruar se vendi mund të futet në izolim. Ministri i Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës në Kosovë, Flibur Naliu, sot me kërkesë të kryeministrit Albin Kurti ka realizuar takim me kreun e BDI-s Ali Ahmeti. Në takim është folur për rrugën Tetov Prizren. Lideri i BDI-s Ali Ahmeti, siç u tha, me kërkesë zyrtare të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, ka takuar ministrin për transport të Kosovës, Libur Naliu. Ahmeti tha se është biseduar për realizimin e projektit për ndërtimin e rrugës Tetov Prizren, duke shtuar se në interesin e dy vendeve është që përmes bisedimeve zyrtare të nxitet bashkëpunimi ekonomik dhe bashkëpunime tjera. Një vëmendje e veçantë ju bën edhe rrugës që është ma në projektim e sipër
tetov Prizren, me levërdi të jashtë zakonshme ekonomike për të dyja vëndet tona, sepse rrugët lehtësojnë qarkullimin. Ministri i Transportit në qeverinë e Kosovës, Liburn Aliu, konfirmoi se takimi me Ali Ahmetin është realizuar me kërkesë të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, siç tha, për bashkëpunimin dhe hapat e mëtejshëm për realizimin e rrugës që lidh Tetovën me Prizrenin. Kjo rrugë tashmë ka studimin e fizibilitetit, cili është realizuar nga Republika e Maqedonisë së Veriut. Jemi në fazën e marrëveshjes financiare për të realizuar projektin, dizajnin edhe për tunelin e përbashkët, dhe më pastaj të kalojmë në fazën e realizimit të plotë të këtij projekti. Ndryshe, lidhur me ndërtimin e rrugës Tetov-Prizren, të premten në vic të malësisë së Tetovës, biseduan kryetari i komunës së Tetovës Bilal Kasami dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili gjatë qëndrimit në Qairë të Shkupit dhe në Tetov nuk takoi krerët shtetëror të Maqedonisë së Veriut, e as që u takua me liderin e BDI-s Ali Ahmetin. Lidhur me këtë vizit të ministrit të Kosovës Liburn Aliu në BDI, kanë reaguar Lëvizja Besa dhe Lidhja Demokratike e Izet Mexhitit. Shfaqin dyshime nëse kjo vizit është realizuar me kërkesë të kryeministrit Kurti. Vizita e ministrit të mjedisit të planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës në Kosovë Liburn Aliut në Tetov dhe takimi me Ali Ahmetin ka qenë e organizuar nga BDI-a e jo me kërkesë të kryeministrit Kurti, thot kryetari Lëvizjes Besa Bilal Kasami. Ai i bëri thirrje liderit të BDI-së që jashtë vizitave të angazhohet me të vërtetë për jetësimin e rrugës Tetov-Prizren. Është organizuar me insistim të këtë rast të funksionarëve të BDI-së për të relativizuar vizitën impozante të kryeministrit të Kosovës në Tetov. Në asnjë moment ne nuk punojmë me inate, në asnjë moment nuk ka qenë ftesa e kryeministrit të Kosovës për t'i bërë dikujt karshillëk, por ka qenë e sinqert me një mision fizik. Projekti i rrugës Tetov-Prizren bashkë me tunelin është një ide e kahmoshme që së fundmi u aktualizua me vizitën e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në Shkupe Tetov, thonë nga Lëvizja Demokratike e Izet Mexhitit, duke u zotuar se kjo rrugë do të bëhet, por siç thonë, jo me BDI-n. Ndaj, para se të flasim për këtë projekt madhor, të zëshmit e BDI-s duhet t'i kryejnë ato 2 kilometra të rrugës Blat-Shkup, që me vite nuk kryhen. Duhet t'i kryejnë punët e tunelit disa 10 metra që me muaj të tërë është bërë mangëth i vërtet për ata që marrin rrugën drejt Kosovës apo anasjelltas. Gjithsesi do duhet t'i sqarojnë edhe skandalet korruptive lidhur me korridorin 8. Nga Lëvizja Demokratike thonë se BDI do të bëjë çmos që ta përdor këtë nisma sepse zgjedhjet parlamentare janë afër. Por si pas tyre, afër është edhe humbja e integristëve. E zëvendos kryeministri i parë Artan Grubi, duke komentuar vizitën e paradokshme të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në Qairë dhe në Tetov, tha se kjo vizitë dhe injorimi i simboleve të RMV-s është shkaktuar nga organizatorët dhe dëshirës së tyre për pikë politike. Tjetër gjë është se sa partitë të tjera apo individ të tjerë mundohen s'ta këshpërdorin Zotin Kurti dhe vizitën e Zotit Kurti për agendat e tyre politiko-ditore, po këto i shohin qytetarët dhe din që as rrugën nuk kanë mund të ndryshojnë ato të cilët e promovojnë, as emrin e as të ndërtojnë, as që ndërtimin e rrugës Prizren Tetov mund ta bën komuna apo autoritetet lokale, po atë bën dhe qeveria, dhe këtë tha dhe vetë Zoti Kurti në vizitën, gjatë vizitës ti dhe gjatë fjalimit ti, bile i përmendi edhe jupin dhe bekimin që i kam këtu afër me. Dhe sot, jo më lartë se sot, kishim për vizitë ministrin e infrastrukturës transportit, do të të Kosovës, për me cilin folëm edhe për marveshën të cilin e kemi nëshkruar si dy qeveri, për ndërtimin e rrugës Tetov-Prizren. Ministria e Punës dhe Politikës Sociale pret që të gjendet një zgjidhje adekuate për definuar pensionin minimal në vend, e cila do të jetë mbi pragun e varfërisë që definohet nga Banka Botërore.
Nga shtatori, pensioni minimal do t'je 13.300 denar, paralembroj Ministria për Punë dhe Politikë Sociale Jovanka Trençevska, duke u shprehur e prerë se nuk ka mundësi që pensioni minimal t'je 18.000 denar, si që kërkojnë pensionistët që protestuan ditëve të kaluara. Ne oqekuva... Presim që këtyre ditëve t'i marim të dhënat nga enti shtetror për statistika për rritjen e hargjimeve jetësore dhe në bazë të këtyre të dhënave do të shohim se sa do të jetë rritja. Ka mundësi 6% për edhe më tepër, por pension më të ullët se 13.000 denar nuk do të ketë. Ministra Trençevska tha se deri në fund të vitit do gjendet zgjedhja adekuate për definimin e pensionit minimal në vend, i cili do të jetë mbi atë që quhet pragu i varfërisë që vërtetohet nga Banka Botërore. Sekuesh koga se krijohet politika mora da se misli na... Kur krijohen politika duhet të mendohet për stabilitetin e fundit pensional. 18.000 denar është shumë jo reale për shkak se paga minimale është 20.000 denar. Kjo do thot ngarkesë për fundin dhe të vihemi në pozitë që pas 3-4 muajve të pyetimi nëse 330.000 pensionist do të marim pagat. Ministja Trençevska theksoi se është e padrejtë që të bazohen në njerëzit që kanë 15 vite stazh pune me ata që kanë 40 vite, për shkak se ata me stazh më të madh kanë investime më të mëdha në sistemin e kontributeve dhe është normale të kenë pensione më të larta. Autoritetet e vendit njoftojnë se ditë për ditë zhvillohen betejë me vatrat e zjarrit që kanë kapluar vendin. Në ndihmë u vijnë dhe mjete nga Ministria e Punëve të Brendshme. Qendra për menaxhim me krizat ka njoftuar se gjatë ditës së djeshme në territorin e vendit ka pasur 19 zjarre, ku 18 janë shuar kurse një është lokalizuar. Sipas kësaj qendre, 4 vatra zjarri janë shuar në rajonin e Kumanovës, 2 në komunën e Dollninit, disa vatra në rajonin e Shkupit, Manastirit, Resnjës, Radovishit, Kavadarit, Zhelinës, Kërçovës dhe të tjerë. Kjo qendër njofton se zjarri lokalizuar gjendet në rajonin e komunës Sheshinov-Obleshev, ku digjet vegetacioni i ulët. MPB-ja ka njoftuar se Departamenti për Njësi Ajrore, gjatë natës së martës, me 2 helikopter M1-171 dhe Bell 412, ka intervenuar për lokalizimin e zjarit në rajonin e Koçanës, ku nga zjarit janë përfshirë 2500 hektar pyje dhe livave, që si pas tyre, ekziston të rezikur të përfshirë shtëpi dhe stane që kishin qenë afër linjës e zjarëve. Si pas MPB-s, helikopteri M1-171, gjatë 15 fluturimeve ka hedhur mbi 38 ton ujë, kurse helikopteri Bell 412 me 17 fluturime ka hedhur 18 ton ujë. Në lokalizimin e këtij zjarri kanë marrë pjesë edhe avionët Air Tractor të qendrës për menaxhim me kriza, si dhe njësitë të zjarfikësve. Ndoqët lajmet në Klan Maqedoni, mirupafshim.